Përshëndetje Ural, si je? Përshëndetje edhe për ju dhe gjithë shikuesit. Mirë, faleminderit. Ju si kalani? Mirë, mirë, faleminderit. Morëm vesh për këtë lajmin që për këtë aksidentin në fshatin që ishte ndërmjet dy veturave. Cilat janë informatat? Një aksident ka ndodhur para rreth një ore e më shumë. Në aksident janë përfshi dy vetura. Në vendin e ngjarjes kanë arritur me njëherë ekipet emergjente me tri ambulanta, të cilët kanë trajtuar viktimat e rastit, pra ata që kanë pësuar lëndime. Drejtori mjekësor i Spitalit të Mitrovicës, Gzim Berisha, ka konfirmuar për Mitropol, prej ku kemi raportu direkt për ngjarjen, se në aksident kanë pësuar lëndime 6 persona, dhe prej cilëve në gjendje pak më të rëndë, por që të gjithë të përfshirë ndodhen jashtë rrezikut për jetë. Ata po bëhen, po i kryejnë ekzaminimet e nevojshme dhe po i trajtojnë personat e përfshirë. Në vendin e ngjarjes kanë dërhyer edhe ekipet e zjarfikësve për shkak se veturat kanë pësuar dëme serioze dhe dy persona raportohet se kanë qenë të bllokuar në veturat e tyre përgjatë kohës së aksidentit dhe me ndërhyrjen e zjarfikëve të dy janë nxjerrë nga vetura. Një veturë është rrotulluar fare jashtë rrugës dhe raportohet pra për të lënduar edhe nga kjo veturë, por për fat të mirë që të 6 persona të përfshirë ndodhen jashtë rrezikut për jetë. Po, pamjet po duken që kam qenë me të vërtet një aksident i rënd, edhe po na vjen mirë që me gjithat, do me thonë, nuk janë pasuar edhe qaq trona sa po duket që ka qenë aksidenti. A dhe në rruga ku është sa kjo aksident dhe rruga tash komunikacioni garantë është pak sa i blokuar, apo jo? Jo, është magistralja Prishtinë-Mitrovicë, më sakt në segmentin në Këqiq, dhe po, është kartuar një blokad në trafik për shkak të aksidentit, mirë po që për fatë të mirë nuk kemi persona të cilët kam suar me jetë nga aksidenti, ani përsa aksidenti në aspekti material vrejt këtë qenë shumë i rëndë, por për fatë të mirë askush nuk ka pësuar me jetë nga kjo aksident. Po. Ok, ura, nësë këti që kam nështu, faleminderit për këtë informat shpejt për këtë lajmë të minutit fundit, pra që si se ka ndodhë tash në orën e fundit, apo jo? Po, pak më parë se po, një. Po. Ural, të faleminderit shumë. Të fala aty e Mitrovicës se nuk të pytëm hetë se ja kemi Mitrovicën dalëm në temë për shkak të aksidentit, por na dëgjohemi prapë dhe do jemi në kontakt në lidhje me këtë aksident. Të faleminderit, kalofshi bukur. Tom.